Albin Kurti ish i maltretum edhe ai, sikur gjithë tjerët, po ndoshta ai edhe pak ma shumë se tjerët. Thash vallai atëherë kur të kom pa në demonstrata, thash, hiç s'mu ki pa dhimt kur, kur të kapën. Pse, bre për Sagani? Thash, pse m'u dokshe me ato flokë të mëdhaja si, si hipik. E, tha, ani tash a ki ndru bindje, thash, po tash qysh s'kom ndru bindje. Kom ndru me ka krejt, po, atëherë qështu, ti u mahit, e nuk komunikojke rrallë me neve. Shkojke në bibliotekë të burgut atje, merrke do romana fantastik, do romana pa, pa lidhje hiç, se shka gjojke merrke. Thash, më fol me neve, po shka, shka po të hinë në jetë këta. Edhe qashtu, kem kalu shumë mirë me te, djalë i sinqert, djalë, djalë i meçëm, i aftë, bile ma të aftë në Kosovë, shoqë si flen, ka qenë i ftofur, edhe e mërthejke kolli shumë natën. E tash u shplojke. E kom lu si djalin tem, që disa herë ja kom qitë qebet sipri.